Совершенно верно. Presidenti Rus Vladimir Putin ka akuzuar Ukrainën për sulmin e 8 tetorit mbi urën e Krimes dhe i ka konsideruar atë një akt terrorizmi. Putin tha se forcat ukrainase të inteligjencës kanë patur si qëllim të shkatrojnë një pjesë të rëndësishme të infrastrukturës civile të Rusisë. Nuk ka dyshim që është një akt terrorizmi që ka si qëllim të shkatrojë infrastrukturën kritike civile. Autoritetet e tij për Rusisë dhe përfituesit janë shërbime sekrete të Ukrainës. Ai bëri deklaratat në një takim me shefin e Komitetit Hetues të Rusisë, Aleksandr Bastrikin. Rusia e aneksoi Krimen në 2014, ndërsa ura u hap për qarkullim 4 vite më vonë. Sipas hetuesve rus, 3 persona kanë humbur jetën, si pasojë e shpërthimit, si dhe janë dëmtuar rënd disa segmente rrugore. Viktimat kanë qenë në një makinë afër kamionit bomb që ka shpërthyer, than autoritetet ruse. Bastrikin tha se qytetarë rus dhe disa shtete të huaja kanë ndihmuar në përgatitjen e këtij sulmi. Sipas tij, hetuesit kanë kuptuar se kamioni që shpërtheu kishte udhëtuar nëpër Bullgari, Gjeorgji, Armeni ose Tin Veriore dhe më pas në territorin e Krasnodarit. Zyrtarët rus thanë po ashtu se kanë nisur më njëherë puna për të rregulluar sistemet e dëmtuara rrugore. Më herët të dielën, Rusia shtoi sigurinë në këtë urë të vetmen që e lidh atë me gatishullin Ukrainas të Krimes pas shpërthimit të fuqishëm të së shtunës. Presidenti Putin ka urdhëruar Shërbimin Federal të Sigurisë, FSB-n, që të mbikëqyrë urën. E cilësuar nga mediat ruse si ndërtimi i shekullit, ura është konsideruar si kryesore për transportin e pajisjeve ushtarake, municionit dhe ushtrisë në jug të Ukrainës që nga shpërthimi i luftës. Zyrtarët Ukrainas kanë dhënë sinjale se kanë miratuar shpërthimin, por nuk e kanë konfirmuar se forcet e tyre qëndrojnë pas sulmit. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky përmendi incidentin në fjalimin e tij të shtunën vonë, duke thënë se ajo e sotmja nuk ishte një ditë e keqe, por ditë kryesisht me diell në territorin e Ukrainës. Fatkeqësisht ka qenë me re mbi Krime, por ka qenë edhe nxehtë atje, tha Zelensky.